të gjejmë një gjuhë të përbashkët dhe të tejkalohet ky problem dhe të dalim nga kjo situatë ekzistuese, se kjo është në interes të ekonomive të të dy vendeve dhe para se të gjithash në interes të qytetarëve të Republikës së Maqedonisë dhe qytetarëve të Republikës së Kosovës. Qeveria jonë dëshiron dhe është e interesuar që sa më shpejt të zgjidhet ky problem dhe ne jemi të gatshëm për dialog dhe jem të gëzuar që sot po fillon një dialog konstruktiv mes dy palëve. Jemi të gatshëm në momentin kur Qeveria Republikës së Maqedonisë bën tërheqjen e dy masave, masës kushtëzuese për importin e miellit aktualisht që është ende në fuqi dhe masës penguese të them për lëvizjen e lirë të njerëzve, atëherë edhe Qeveria Republikës së Kosovës do të tërheqë ndalesën e saj për import të mallrave të cilat vijnë nga Republika e Maqedonisë.